Șociada civile ca një qe 60 mil euro në dispozicion për të realizuar projekte në komunën e Gostivari deri në prill të vitit 2023. Në firjen publike, cila tashmë është e hapur, të drejtë aplikimi kanë organizatat të cilat mund të implementojnë projekte të cilat mbulojnë fushat, si arsim, mjedis jetësor, të drejtat dhe lirit e njeriut, punësim dhe zhvillim ekonomik lokal, kultur, art, të rind dhe sport. Kjo mbështetje vjen nga komuna e Gostivari dhe projekti Reload 2. Shuma e mjeteve për projektet e miratura do të variojnë nga 5.000 deri në 30.000 euro dhe projektet mund të zgjasin nga 6 deri në 12 muaj, u tha në takimin e parë informativ mes pushtetit lokal, UNDP-s dhe shoqatave qytetare. Dashmir Osmani nga zyra për zhvillim ekonomik lokal pranë komunës së Gostivarit bëri të ditur se thirrja do të zgjasë deri më 25 mars të këtij viti. Projekti Reload, faza e dytë, domethënë që jemi në këtë projekt si komuna e Gostivarit, kemi përfituar domethënë nga ky projekt 130.000 euro, 130.000 euro do të ndahen organizatave jo qeveritare. Po këtu do të ceki domethënë se kemi edhe 25% të tjera, që i bie mbi 30.000 euro të tjera, që do të financohen edhe nga komuna e Gostivarit. Dikur rreth 160.000 euro janë në dispozicion të organizatave jo qeveritare për të realizuar aktivitete të ndryshme në sfera të ndryshme. Biljana Gjorgjeska, projekt koordinatore nga Reload 2, tha se pjesëmarrja në këtë thirrje publike është e hapur për të gjitha organizatat e shoqërisë civile të regjistruara zyrtarisht si shoqata, organizata apo fondacione në përputhje me ligjin për shoqatat dhe fondacionet. Dinës bëshë organizira në infosisje. Sot u organizua sesion informativ ku organizata qeveritare u prezentojmë kushtet e thirrjes publike, ku janë drejtimet e përgatitjes të propozim projekteve dhe në vijim është trajnimi dyditor me qëllim dimensën që organizatat sa më mirë të përgatisin projektet e tyre. Projekti Reload 2 post Gostivarit përfshin edhe 7 komunat e tjera si Manastir, Veles, Gjevgjeli, Kriva Palank, Koçan, Kumanov dhe Ohër.